Të nderuar të rishikus, dashur më Krishtin, ja ku takuam përsëri në emisionin Besimi i Krishter Ortodoks. Edhe në këtë emision, si në vazhdo në emisioneve të kaluar, do të vazhdoj me ciklin e emisioneve përgjigje të pyetjeve të krishterve. Një pyetje që mund bëjmë është, për çfarë na ndihmon virtuti? Virtuti na ndihmon për realizimin e qëllimit të ekzistencës sonë, do me thëmë për bashkimit tonë me Perëndin. Është e pamundur që Perëndia i pamëkatshëm, virtuti i përsosur dhe mira më e lartë të bashkohet me shpirtin që punon me ndërgjegje për mëkatin me kërkesën e djallit. Me virtutin i cili nuk është gjetetse verse përmbushja e ligjit tynor, ne mundim mëkatin, e mohojmë djallin, bëhemi të ngjashëm me Perëndin dhe të denjë për të bashkuar me të. Një tjetër pyetje është, si duhet të jetë paraqitja e jashme e të krishterit? Duhet dini se rroba është një veçori e njeriu ndryshe nga kafshët. Pra, nga të gjitha krijesat që kanë një frymjet, njeriu ndryshon sepse njeriu është i veshur me rroba. Dhe këtë e bëri Perëndia në kopshin e Edenit. Në fillim fare Perëndia e kishte bërë njeriu të veshur me dritë, por për shkak të mëkatit, kjo dritë hynore e hirit të Shpirtit Shenjtë u largua dhe ata e pa veten e tyre lakuriq. Por Zoti nuk i la lakuriq njerëzit si dhe kafshët, por i veshi me rroba lëkurë. Kështu që rroba është shprehje e dinjitetit njerëzor, e ndryshimit të njeriu që kanë nga kafsha. Aq më tepër për një të krishter, veshja, paraqitja e jashme shpreh bukurinë e tij psiqike, hijeshin, porosin dhe ndryshimin që ka nga të tjerët, pra nga pagan, nga njerëzit që nuk besojnë në Zotin, nga njerëzit që nuk kanë moral. Në përgjithësi, me paraqitjen dhe sjelljen të krishterët duhet të jenë shembull për të tjerët. Duhet të jetë një predikim i heshtur i virtutit dhe i shpresës që kanë ata. Prandaj rroba të dashur më Krishti nuk është diçka e zakonshme, por ajo shpreh dinjitetin ton njerëzor, por dhe moralin ton të krishter. Prandaj neve nuk duhet të ecim sipas rrymës së botës, sipas modës së botës, por ne do të vishemi me hijeshi, në mënyrë të përkohur, pa krijuar skandale, pa krijuar tërheqjen e vëmendjeve. Prandaj duhet të jemi të veshur me thjeshtësi, me hijeshi, me modesti dhe me moral. Sepse, fatkesit sot ka disa veshje të cilat janë të pamoralshme, janë stilizuar në atë mënyrë që të ngacmojnë ndjenjat e pshore, pasionet e ulta shtazore. Prandaj, kini kujdes të dashur të krishterë, mos u vishni si që vishen të tjeret, po ne duhet vishen me dinjitet, ashtu si na frymëzon hiri i Shpirtit Shenjtë, si na mëson kisha dhe etrit e shenjtë dhe do dim se Perëndia na ka përgatitur një veshje në mbretërinë e Zotit. Kjo veshje do jetë një veshje sipas dinjitetit ton si bijë të Perëndis, sipas asaj çfarë ne do arrim në mbretërinë e Zotit, sipas besimit dhe të veprave, sipas rangut që do na vendosë Perëndia. Dhe duhet ta dini se vetëm në parajsë shpirtrat bashkë me trupa do të jenë të veshur me rroba sipas hirit, kurse në ferr, trupat e njerëzve mëkatar do të jenë të zhveshur. Prandaj, gjveshja nuk është gjë tjetër, vese një ikon e djallit, sepse djalli është pa rroba, është i gjveshur, por edhe një ikon e vuajtjeve të ferrit. Shikoni çfarë thotë Zoti Jezu Krisht. Kështu le të shkëlqej drita juaj për para njerëzve, që të shikojnë veprat tuaja të mira dhe lavdrojnë atin tuaj qellor. Pra, një nga veprat tona të mira është edhe veshja. Boll, mënyra se si ne vishemi është një predikim tek njerëzit të cilët nëpërmjet veshjes ata krijojnë skandale dhe gjëra të pamoralshme. Por dua ta theksoj këtu disa fatkesisht edhe të krishterë me emër ose me një krishterim të deformuar vinë edhe në kishë, edhe në tempullin e Zotit në mënyrë të pahishme, me një veshje të pahishme. Ky është një skandal i madh dhe nuk duhet anashkaluar. Patjetër që kisha është një spital i pranon njerëzit në gjendjen e tyre të ndryshme shpirtërore, por Zoti thotë, në botë do vinë skandale, mirë ai që i sjell skandale. Prandaj, ne mund të sjellim skandale tek njëri tjetri dhe nëpërmjet veshjes, por aq më tepër kur këtë skandale sjellim në shtëpinë e Perëndis, kur në shtëpinë e Perëndis ne shkojmë me pendim, shkojmë me porulsi, shkojmë për të takuar Zotin, shkojmë që të korrigjohemi, shkojmë të bëhemi të moralshëm, nuk shkojmë të fyejmë dinjitetin e Perëndis, tempullin e tij dhe aq më tepër të i dhërojmë ëngjit dhe të krijojmë skandale tek besimtarët. Prandaj bëni kujdes. Ndajini rrobat. Pra, nuk mund të shkojmë me rrobat e zakonshme, me rrobat e rrugës në kishë. Më përpara të krishterët
i ndani rrobat e tyre. Pra, kishin ato rrobat e kishës, rrobat më të mira që ato i vishin ditën e diel për të vajtur në kishë. Prandaj, jo vetëm nuk duhet shkojmë me rrobat të pahishme në kishë, por dhe me rrobat të zakonshme. Nuk mund të shkosh në kishë me shapka, ose me pallona të shkurtra, ose me minifund, ose me një dekolte, ose me një rrobë të sa thjesht për të mbuluar trupin. Jo. Kjo është fyrje që ne i bëjmë vendit të shenjtë. Ne duhet shkojmë me rroba dinjitoze, po shkojmë përpara Zotit. Ai keni parë ikonat e shenjta, si janë të veshura shenjtorët. Pra, ose shenjtorët. Kështu ata janë frymëzuesit tan, ata janë shembullin, ata duhet të imitojmë neve. Prandaj, keni kujdes se si visheni, sepse kjo tregon edhe botën tuaj shpirtërore, por tregon edhe standardin tuaj moral që keni përpara Zotit edhe përpara njerëzve. Një pyetje është, çfarë të bëjmë që ta mundi frikën dhe turbin gjatë rrëfimit? Të dashur më Krishti, do të dim se djalli që është babai i gënjeshtrës, para se të bëjmë mëkat na heq turpin. Dhe fatkesish shikojmë që njerëzit në mes të rrugës, në mes të ditës, bëjnë dhe mëkate të rënda morale, trupore, e bëjnë me egoizëm për të rrequr vëmendjen e tjerëve. Dhe në këtë moment ata nuk kanë fare turp, janë cipë plasur. Por shikoj edhe diçka tjetër. Ku një njeri, dhe tani po flasim për një të krishter i cili ndërgjesohet se ka bërë mëkat dhe do ta rrëfej, aty i fillon turpi. Dhe ai ka turp të shkojë ta rrëfej këtë mëkat e katit shpirtëror. Në këtë situatë, përsëri ndryn djalli, i cili na heq turpin para mëkatit dhe na vë turpin përpara misterit të pendimit rrëfimit sepse ai nuk do që ne ta rrëfej mëkatin. Duhet dim që ati shpirtëror që kryen misterin e pendimit rrëfimit asme dhe me mendim nuk duhet ta gjykoj mëkatarin që rrëfehet. Sepse është e mundur që një mëkatar të gjykoj një mëkatar tjetër, ose një i sëmur të gjykoj një të sëmur tjetër. Edhe ati shpirtëror është njëri mëkatar, si të gjithë mëkatarët, dhe edhe ai i druhet gjykimit Perëndis, edhe ai rrëfen mëkatet e tia, dhe ai ka atin e vetë shpirtëror. Një shenjtor thotë Shën Grigori që Perëndia nuk e la misterin e pendimit rrëfimit të ëngjit, sepse ëngjit duke mos njohur mëkatin do ishin shumë të rrept me ne. Por Perëndia e la misterin e pendimit rrëfimit tek njerëzit, tek katit të etrit shpirtëror, që duke qenë njerëz, duke qenë se dhe ata rrëzuar në mëkate të jenë të dhëmshur, të jenë të mëshirshëm, të jenë të përdollyshëm me ata që rrëfejnë mëkatet e tyre me pendim. Për më tepër, sado që të jenë të rënda mëkatet që kemi kryer, kur këto i dëgjon prifti, ati nuk duhet i bëjmë përshtypje. Sepse në qofë se prifti do shprej përshtypje, indignat, kjo do e ndrylli mëkatarin që rrëfehet, dhe ai do ketë turp ose do ketë frikë ti rrëfej mëkatet e veta. Prandaj edhe edhi shpirtëror duhet të kenë kujdes kur kryen misterin e pendimit, rrëfimit. Prandaj edhe në kishën tonë ortodokse nuk janë të gjithë priftërinjt e të shpirtëror, por ata që kanë kaluar një pjekuri në jetën shpirtërore, ata zgjidhen me një bekim të veçantë. Do dim se dhe prifti nuk dëgjon ty të parin që rrëfen mëkatet. Prifti ka dëgjuar shumë mëkatar dhe shumë mëkate të ngjashme me ty, po dhe më të mëdha se ty. Prandaj asnjëherë nuk duhet kompleksohemi duke thënë se ai do dëgjoj një mëkat që s'e ka dëgjuar ndonjëherë. Por edhe në qoftë se ne ndjejmë turp për mëkatet që kemi bërë, por le ta mendojmë të. Do të ishte më mirë të turpërohemi përpara një njeriu në një dhomë të fshehtë, siç kryet misteri i pendimit rrëfimit përpara atit shpirtëror, apo turpërohemi përpara Zotit, ëngjëve, shenjtorëve dhe gjithë njerëzimit në ditën e gjykimit, sepse dim që në atë ditë mëkatet e parafyrë do të thuhen publikisht, botërisht, të gjithë do t'i dëgjojnë. Në këtë kohë që quhet koha e mëshirës, Zoti thotë pendo për mëkatet tua, kurse në atë kohë që quhet dhe koha e gjykimit, Zoti thot poho mëkatet e tua. Prandaj duhet kemi kujdes që neve ti rrëfej mëkatet tona përpara atit shpirtëror duke hequr atë turpin e keq. Turp duhet kemi para se të mëkatojmë. Turp nuk duhet kemi kur kryejmë misterin e pendim rrëfimit. Dhe duhet dini se ai mëkat që nuk rrëfehet, ai mbetet i pafalur. Dhe Zoti ju tha dhe apostullëve, atë që ju do të lidhni në tokë do të jetë lidhur në qiell dhe atë që do të zgjidhni, pra do të falni në tokë, do të jetë falur në qiell. Prandaj do të dini se kisha ka pushtet të falë mëkatet. Jo prifti, por kisha që është trupi i Krishtit. Prandaj nuk ka mëkat që falet vetëm me misterin e kishës,
mëkatet para pagëzimit falen me misterin e pagëzimit dhe mëkatet mbas pagëzimit falen me misterin e pendim rrëfimit. Si duhet të rrëfemi? Është një tjetër pyetje. Fillimisht shkon në misterin e pendim rrëfimit me dërmim të thellë në shpirt. Pra, neve kur shkojmë të kryejmë misterin e rrëfimit nuk e bëjmë thjesht si një rrëfim, si kur shkojmë te psikologu, por duhet të jetë pendimi që të na çojë në rrëfim. Ne atje duhet të rrëfemi jo vetëm vepra, por edhe mendimet që janë shkaqet e mëkateve tona. Gjithashtu duhet të zbulojmë përpara atit shpirtëror të gjitha ato që kemi bërë pa justifikuar, pa gjykuar të tjerët. Duhet të flasim në mënyrë personale, thjesht, qartë, kuptueshëm, jo me fjalë gjysmake ose me fjalë boshe dhe të storollura. Duhet të jesh konciz, i qartë ku dhe si e ke bërë këtë mëkat. Por në misterin e pendimit rrëfimit nuk tregojmë emrat dhe personat që kemi kryer këtë mëkat, por tregojmë mëkatin që kemi bërë neve. Mos prit që prifti të pyesi për mëkatet që ke bërë, sepse atëherë nuk je i ndërgjeshëm për atë që ke bërë mëkat. Prandaj duhet të rrëfemi me dëshirë të mirë, duke mos fshehur asgjë nga ato që na akuzon ndërgjegja, duke pasur si kriter ligjin e Perëndisë. Prandaj të dashur më Krishtin, para se merrni vendimin për të kryer misterin e pendimit rrëfimit, është mirë që ta ballavaqoni veten jo me njerëzit, por me ligjin e Perëndisë. Merrni ligjin e Perëndisë, merrni 10 porositë e Perëndisë dhe vendosini veten përpara tyre. Në ato ligje që keni shkelur, atëre ju shkruani shkeljet tuaja dhe shkoni rrëfeni mëkatet tuaja tek ati rrëfyes. Sa më i sinqert të jetë rrëfimi, aq më e madhe është falja. Një pyetje është: a është e gabueshme kisha? Kisha ortodokse, dhe këtu ndalojmë, ka vetëm një kishë, katolike, apostolike, ortodokse. Kur themi katolike, nuk themi kisha romano-katolike, po themi kisha katolike që do thot e përgjishme, apostolike, që është ndërtuar nga apostujt, ortodokse që është e drejtë, pa devijuar as majtas, as djathtë. Kjo është një kishë, një është kisha, nuk mund ketë shumë kisha, prandaj kisha ortodokse beson në një kishë. Të tjera që quen kisha, kisha ortodokse quen heterodokse, jo ortodokse, skizmatike ose heretike. Dhe përderisa kisha është trupi i Krishtit, pa tjetër që ajo është e pagabushme, sepse kreu i kishës është Krishti, dhe Krishti është i vërteti. Kjo është arsyeja pse Apostull Pavli e quen në kishën shtylla e së vërtetës. Prandaj kisha të dashur më Krishtin kur nuk gabon. Kur themi kisha, nuk e kemi fjalën këtu për disa njerëz, por e kemi fjalën për mësimin e Zotit, mësimin e apostujve, mësimin e etërve të shenjtë, kanonet, sinodet, të gjitha ato që kisha i ka situr dhe i ka qartësuar dhe na i ka afruar si të pagabueshme. Kisha kur nuk gabon. Njerëzit dhe mund gabojnë brenda kishës. Prandaj edhe kisha ka të drejtë të provoj frymrat, ka të drejtë të hetoj veprimet e gjithë secilit që punon brenda kishës. Dhe ne kemi në sinodet ekumenike ku kisha ka kontrolluar figura që kanë shërbyer gjatë kishës në histori dhe disa prej tyre i kanë qenë heretik dhe i ka përjashtuar nga kisha. Atë që kisha e ka caktuar të gabuar është e gabuar. Prandaj shënjë Ireneu shkruan: nuk duhet kërkosh të vërtetën të tjerët, por ta mësosh nga kisha, tek e cila si një ark të gjerë thesari, apostujt vendosën të gjitha sa janë të vërteta. Prandaj të dashur më Krishtin, mbështetuni të mësimi i kishës. Kur themi të mësimi i kishës, të mësimi që na mëson Zoti, apostujt, etrit të shenjtë, kanonet e kishës, sinodet e kishës. Kjo është kisha. Prandaj, çdo kush që pretendon se jep mësimin e kishës, por del jashtë mësimit dhe kanoneve dhe traditës kishës, ai nuk është i kishës dhe kisha do ta nxjerr jashtë atë si heretik. Për cila gjëra duhet kemi merak ne të krishterët? E para, për shpëtimin e shpirtit, sepse shpirti është pjesa më e rëndësishme e qenies njerëzore. Ne dimë që qenia njerëzore është një bashkim shpirt-trup, është psikosomatik njeriu, po shpirti i jep jetë trupit, thot Zoti. Prandaj shpirti është më i rëndësishëm se trupi. Dhe shpirti duhet dim se është ikona e Perëndisë. Në shpirt gjendet e stampuar atributet e Perëndisë.
Perëndia Triadik e do pafundësisht shpirtin njerëzor, sepse e ka krijuar sipas ikonës me potencialin për të bërë i ngjashëm. Perëndia At, personi i parë trinë së shenjtë, e do kaq shumë shpirtin njerëzor sa për ta shliruar nga mëkati dhe dënimi i përjetshëm, dërgoi bijën e tij, e bëri njeri me shpirt njerëzor si ne dhe me trup njerëzor dhe lejoi që ai të vuajë në kryq për mëkatet tona. Biri Perëndis, personi dytë i trinë së shenjtë, që është ikona e pa krijuar e Atit, e do shpirtin njerëzor, sepse ne jemi ikona e fjalës, ikona e birit, dhe ai për shpëtimin e njeriu zbriti vetë nga qielli, e zbrazi vetën e vet dhe u bë i përulur, njeri i përulur, i bindur deri në vdekje kryqi, thot apostull Pavli, për shpëtimin e shpirtit njerëzor. Shpirti i shenjtë, personi tretë i trinisë së shenjtë, e do kaq shumë shpirtin e njeriu sa e bëri tempull dhe banestëtis, siç na thot apostull Pavli në letrën drejtuar Korintasve. Dhe shpirti i shenjtë vjen si ndihmës i shpirtit në dobësi dhe ndërmjeton për të pranë Perëndis me pshërtima të pashpreshme, thot përsëri apostull Pavli në letrën drejtuar Romakëve. Shpirti, edhe pse është i krijuar, është i pavdekshëm, ndërsa të gjitha krijesat e tjera që ka krijuar Perëndia, toksore, janë të përkohshme. Prandaj edhe shpirti është shumë më i rëndësishëm se gjithë bota. Çdo bi ka për njeriu, thot Zoti, nëse fiton tërë botën dhe humbet shpirtin e tij. Ore, ç'mund të jap njeriu në shpërblim për shpirtin e vet? Shikoni të dashur më Krishtin sa i rëndësishëm është shpirti njerëzor. Shpirti njerëzor është më i rëndësishëm se gjithë bota. Pra, vlen më shumë se gjithë bota me gjitha çfarë ajo ka. Prandaj, leta vlerësojmë rëndësinë e shpirtit, vlerën e shpirtit dhe të duam shpëtimin e shpirtit, ashtu si që të do dhe Perëndia Triadik Ati, mand të birit në përmjet shpirtit të shenjtë. Një pyetje është, ç'të bëj që t'i largojmë lafeve të tepërta ose lafazanërisë? Duke jetuar midis njerëzve, është e vështirë ta kontrollosh mënyrën të folur, sepse e folura është një dhuratë nga Perëndia që i takon dinitetit njerëzor, që është ikona e fjalës, që ne nëpërmjet të folurit të komunikojmë me Perëndin, po të komunikojmë dhe me njëri tjetrin. Por e keqja është se edhe kjo dhuratë e madhe e Perëndis, si them, shpërdorohet. Tundimet e djallit dhe dobësitë tona bëjnë që nëpërmjet fjalëve të tepërta ne të bëjmë dëme shumë të mëdha. Prandaj, si thotë dhe një fjalë urë popullore, fjalët e shumta janë fukarallëk. Dhe Shën Jakovi thotë, çdo gjë zbuti njeriu, kafsh, rrëshqanor gjithë, por vetëm gjuhën e tij nuk e zbuti. Një zjarr i vogël thotë, sa pyll, sa një zjarr i vogël, çfarë zjarri të madh dhe çfarë pylli të madh djeg. Prandaj duhet pasur kujdes, sepse fjala kur ajo thuhet pa vend, kur thuhet e gabuar, ajo shkakton shumë probleme. Si thonë, fjala eshtra nuk ka, po eshtra thyen. Prandaj duhet pasur shumë kujdes në mënyrën e të folurit. Çfarë duhet të themi? Zoti na ka thënë që njeriu do japi llogari për çdo fjalë të kollë që ka thënë nga goja. Prandaj duhet kemi kujdes në mënyrën se si flasim. Shumëtër të shenjtë i vun vetes një kanon shumë të fortë për ta kontrolluar gjuhën e tyre të mos flasin fjalë të kota. Madje një Ati shenjtë fusi një gur thot në gjuhën e tij dhe nuk e lindi gjuhën që të fliste për të mësuar heshtjen. Kuptohet, ne nuk mundi bëjmë të gjithë këto veprime, por ne duhet kemi parasysh se fjalët nuk duhet të lëshojmë kot në erë dhe pa qëllim, sepse fjalët nuk humbasin. Fjalët regjistrohen dhe në bazë të fjalëve thot Zoti do të gjykohesh. Prandaj duhet kemi kujdes t'i vëmë fre gjuhës, sidomos dhe lafazanërisë. Dhe shikoni çfarë thot apostull Pavli. Asnjë fjalë dëmshme të mos dalë nga goja juaj, por e dobishme që mund të ndërtoj kur duhet dhe të bëj mirë atyre që dëgjojnë. Profeti dhe psalmisti David, për t'i vënë fre gjuhës së tij, pra mos thon fjalë të kota, lutej. O Zot, vëri re gojës ime dhe derë si gardh pozëve të mia. Një tjetër pyetje është, si duhet të kujdesemi për shpirtin? Kujdesi më i madh për shpirtin është të kryejm luftën e mirë të besimit, siç thot apostull Pavli në letrën e drejtuar Timotheut. Dhe duke e pasuruar me vepra të mira, duke mbledhur thesare në qiell dhe jo në tokë. Pra, duhet besimi dhe vepra, sepse këto të dyja nevojiten për të fluturuar drejt qiellit.
ashtu si një dallëndyshe nuk fluturon vetëm një krah, por duhen dy krah, kështu edhe neve nuk shkojmë tek Zoti pa besim dhe pa vepra. Prandaj dhe apostulli Jakobi thot, besimi pa vepra është i vdekur, ashtu si trupi është i vdekur pa shpirtin. Por përsëri apostulli Pavli na këshillon, sa besojnë te Perëndia, të kujdesen të këmbgulin në vepra të mira. Këto janë të mira dhe dobishme për njerëzit. Prandaj të dashur më Krishtin, keni kujdes. Djalli është shumë dinak, edhe ai duke marr pjesë nga shkrimi i shenjtë, ë, pjesë të veçuara, ë, ka krijuar herezi. Ka disa të ashtuqyrë të krishterë që thonë mjafton besimi, nuk nevojiten veprat. Po the, Isu Krishti Zoti im, aleluja, ti shpëton. Është mashtrim, por duhet besimi në Krishtin, por dhe veprat e besimit. E përsërisht atë që thotë apostulli Jakobi, sepse besimi pa vepra është i vdekur. Një tjetër pyetje është, a lejohet të krishterit të kërkojë nga Perëndia tundime apo të synojë ato vetë? Duhet të dim se ne lutemi në lutjen zotërore, në lutjen aty ynë që ne ka mësuar vetë Zoti Krisht, mos na shtjen në ngasje, mos na shtjen në tundim, por na shpëton nga i liku. Do me thënë, ne lutemi Perëndis të na shmangi tundimet, na shpëtoj nga i liku i cili sjell tundimet. Dhe kjo për shkak të dobësisë tonë njerëzore, sepse sa do të virtutshëm mund të jemi, natyra jonë njerëzore është e dobët. Çfarë i tha Zoti apostujve kur ata ishin në kopshin e Gjetsemanisë? Lutuni, tha, se shpirti është i dobët, por shpirti është i është i fortë, por trupi është i dobët. Pra, ne kemi një natyrë njerëzore, sidomos trupin ton, e kemi të dobët dhe këtu shfrytëzon tundimi, pra na ngacmon në trupin ton dhe na bën të dobët të thyeshëm. Prandaj duhet të shmangemi tundimit. Dhe asnjëherë nuk duhet kemi një vetbesim brenda vetes ton. Ne dimë se apostull Petro me një egoizëm, a i shprej për para Krishtit se si kur të gjithë do të amohonin, a i nuk do të amohonte. Po ne dim se apostull Petro nuk e përballoi tundimin e mohimit dhe a i e mohoi Krishtin 3 herë. Pra në dha një shëmbull në jetën e vetë se asnjëherë nuk duhet kemi vetë besim, por gjithka duhet ta shikojmë në, me shpirt të përullur, me mëndjet përullur, në tek të bashkuar dhe me shpresë në fuqin e Perëndis. Si shodhet Zoti, pa mua ju nuk mund bëni dot asgjë. Prandaj, nuk duhet t'i kërkojmë tundimet, por në qovë se ne tundimet na vinë me lejen e Perëndis, pa tjetër që duhet t'i përballojmë me burëri. Shën Randoni ma thot, asë një nuk mund t'y në mbretërinë e qeve pa provuar tundime. Hiqja ngasjet ose tundimet dhe atere asë një nuk do shpëtoj. Tani, çfarë do të thotë? Do të thotë që tundimet janë të nevojshme, dhe Perëndia lejon tundimet, por si lejon Perëndia tundimet? I lejon në mënyrë pedagogjike dhe në masën që ne i mbajmë. Prandaj, në qoftë se ne na vjen një tundim, pa tjetër që Perëndia do na japi dhe fuqinë për ta përballuar tundimin. Por, ka dy gjëra që ne duhet të sqarojmë. Është një tjetër gjë kur ti shkon vetë dhe tundon vetën e vetë, është tjetër gjë kur Perëndia lejon një tundim në mënyrë pedagogjike për të mirën tënde. Për shembull, tregohet një herë se dikush deshte të bënte një vizit, një gujë turistike në një pyll. Por ishin disa dhe i thanë mos u fut në këtë pyll sepse ka ari. Po ai tha, unë besoj tek Perëndia, tha, dhe nuk do maj ariu. U fut në këtë pyll dhe i doli përpara një ari. Atëre ky njeri ju lutë Zotit, tha, o Zot, shpëtoje shërbëtorin tënë. Por edhe ariu me mënyrën e veti tha, o Zot, bekojnë ngrënien dhe pirën e krijesës tënde dhe e hëngri këtë pelegrin, pelegrin egoist dhe me vetë besim. Kjo është një anekdot, po ka një kuptim shumë të madh. Do me thënë, ne nuk mund shkojmë vetë aty ku është tundimi. Në qoftë se ti shkon aty ku është tundimi, patjetër do të tundohesh dhe përgjësia mbije mbi ty. Nuk mund shkosh te folja e grencave e thuash pasaj pse më pickuan grencat. Por në ato raste që Perëndia lejon tundime, në mënyrë pedagogjike, Perëndia na jep edhe fuqinë për ta përballuar tundimin, prandaj askush nuk mund të rrëzohet nga tundimi, në qoftë se ai do vet. Shikoni çfarë thot apostulli Pavli. Perëndia që mbajti premtimet e tij nuk do të lejoj tundim më të madh nga fuqit tona. Po kur të vi tundimi, do të na jap bashkë me këtë rrugdalje që të mund të duroni. Dhe e mbyllim me atë që thotë dhe Shën Andoni Mall, tundimet janë nevojshme, i që tundimet botës askush nuk do shpëtoj. Prandaj të dashur më Krishtin, në qoftë se do ecim në rrugën e Zotit do përndiqemi, do kemi tundime, janë të domosdoshme, por të do t'i përballojmë
me fuqin e Perëndis dhe gjithmonë do t'i shmangemi për baljes vetë me të ndimin. A ka mëkat nga padia? Mëkat nga padia ka, do me thënë kur dikush vepron në kundërshtim me ligjin e Perëndis nga mos dia, nga mos njoja. Por rallë mund të justifikoj një njeri i cili nuk ka dije, nuk ka njoja. Këtë mund të bëj njeri i cili është analfabet, është në një vënd të vetmuar, larg njerëzve, por një qovë si ne jemi brenda një shoqërie të civilizuar, si që sot, të arsimuar, si që sot, ku kemi mundësi të lexojmë, të mësojmë, të dëgjojmë fjalën e Zotit dhe themi jemi të paditur, kjo nuk një justifikon. Kjo është një padije e vullnetshme, dhe padije e vullnetshme është mëkat. Shikoni çfarë thot Shën Maksim Asketi, e quan padijen e vullnetshme gjigantin e djallit. Dhe kjo i detyrohet për tacisë së njerëzve të cilët nuk kujdesen me zel të, dhe devotshmëri të mësojnë ligjin e Zotit. Pra, të dashur më Krishti, njerëzit sot interesohen të mësojnë shumë dije, dije të fshehta, dije për universin e tjera, e tjera, e tjera. Por, nuk interesohen të mësojnë dijen e Zotit. Dhe kjo nuk vjen se ata nuk din të lexojnë ose kanë mungesën e shisave, por kanë përtaci. Prandaj, fatkesisht është një paradoks, që sot njerëzit janë kaq të ditur, kaq të arsimuar, po janë kaq ignorant në fjalën e Zotit, në mësimin e Zotit. Kjo bën që ky brez të jetë një brez i çtur, ndryshe nga gjithë brezat e tjera duke kaluar në kulmin e mëkatit, si në kohën e Noës, si në kohën e Sodomës. Kjo vjen nga padia e tyre e vullnetshme. Prandaj duhet keni kujdes. Çdo njeri që bën vepra të neveritshme e urren dritën dhe nuk vjen te drita sepse ka frikë se mos shfaqet dhe gjykohen veprat e tij. Pra, njerëzit sot kërkojnë një padije të vullnetshme, sepse ata nuk e duan fjalën e Zotit, i bezdis fjalën e Zotit. Por kjo nuk justifikon. Nuk mund të justifikohen ata duke thënë që ne nuk e dinim këtë. Po pse nuk e mësove? Kisha është e hapur, mësimi katekizmit është i hapur. Çështja është se njerëzit nuk duan. Po më keq është, jo vetëm veten e tyre, por nuk lejojnë as fëmijët e tyre të mësojnë. Prandaj, padia e vullnetshme është një mëkat i rënd, sepse tregon përbuzjen ndaj ligjit Perëndis dhe një predispozitë të keqe. Po sigurisht ka dhe raste, siç e përmendëm, me problematika të vështira të padijes që nuk vijnë nga dëshira e keqe e njerëzit, por janë raste ekstreme, por janë dhe disa raste dilema etike ku njeriu nuk di se kush është vullneti i Perëndis. Në këtë tilla raste, këshillohet që të shkosh të bisedosh me etër shpirtëror, me atin të shpirtëror, ose me njerëz të dëgjuar për të marrë vullnetin e Perëndis. Është shumë e rëndësishme kjo. Në fjalët e urta thohet, fuqia e princit është e këshilltarët. Prandaj nëse ju keni një moment vështirë në jetën tuaj për të marrë një vendim, lutuni, por mos prisni që Perëndia t'ju japë një përgjigje drejt për drejt. Perëndia do t'ju japë përgjigjen nëpërmjet të afërmit tuaj, nëpërmjet atit shpirtëror. Tregohet njëherë se si një mur që jetonte në vetmi pa një pasazh të vështirë të shkrimit shenjtë dhe ai nuk mund ta interpretonte. Atëherë tha, do të lutem, tha, do bëja gjerim derisa Zoti të mos zbuloj interpretimin e kësaj pjese të vështirë të shkrimit shenjtë. U lut javën e parë, agjëroi javën e parë, të dytë, të tretë dhe gjërat u vështirësuan. Perëndia nuk po jepte zgjidhje. Atëherë ai tha, si është e mundur, tha, që Zoti nuk po më thot një fjalë. Por e lë agjërimin dhe po shkoj tek ky bashkëvllau im që është u afër, ta pyes. Ku shkoj tek ai e pyeti dhe ai ja shpjegoi. Atëherë ai tha, sa e thjesht paska qenë. Në atë moment i shfaqet të angjëlli i Perëndis dhe i thotë, që në momenti që ti vendoset të lutet dhe të agjërosh duke kërkuar Perëndis përgjigje të pyetjes, Zoti e dëgjoi lutjen, por nuk ta tha sepse Zoti ka vënë njeriu për njeriu. Prandaj të dashur më Krishtin, mos qëndroni në ignorancën tuaj, por kërkoni zgjidhje të problemeve tuaj duke biseduar me atin shpirtëror, me njerëz shpirtëror, të cilët Perëndia do t'i ndihmojë për të dhënë përgjigje të pyetjeve tuaja të vështira dhe për të marrë vendime të vështira në jetën tuaj. Një tjetër pyetje është, cila është lumturia e angjëve? Lumturia e angjëve është gjë tjetër veçse pjesëmarrja në lumturinë e Perëndis. Dhe ushqimi i angjëve, që për ne është duket si e çuditshme, është soditja e fytyrës së Perëndis.
ata ushqehen duke soditur fytyrën e Perëndis. Dhe duhet dini se fytyra e Perëndis është e pafund në transformimet e veta. Dhe kështu ëngjët shikojnë çdo herë një lavdi të papar të Perëndis. Dhe kjo nuk mbaron asnjëherë. Dhe ata mbeten gjithmonë të manitur duke parë lavdinë e Perëndis. Ky është ushqimi i tyre. Prandaj ëngjët dëshirojnë me të shpejtë të shkojnë të adhurojnë Zotin, të lavdërojnë Zotin sepse shikojnë lavdinë e Perëndis. Ashtu si ndodh me ne njerëzit. Për shembull, kur bëjmë një udhtim turistik në pamje të bukura, ne mbetemi të manitur nga ato që shohim dhe kështu na ikën koha, harohet koha dhe fokusohemi vetëm tek pamja. Kështu janë edhe angjët. Jap një shembull të thjeshtë se si ata lumturohen nga soditja e Perëndis. Dhe janë gjithmonë në kungim me Perëndin. Dhe apostull Pavli na flet edhe për gjuhën e ëngjëve, kur ai shkoi në qiellin e tretë, thotë fjalë që nuk mund t'i thotë njeriu, sepse ëngjët adhurojnë Zotin me gjuhën e tyre. Por ëngjët gëzohen dhe për shpëtimin ton, sepse ëngjët duke qenë miq të Perëndis, ata janë dhe miq tan që jemi krijuar sipas ikonës Perëndis, sepse tek ne ata shikojnë Zotin. Dhe shikoni çfarë thotë Zoti Krisht, ëngjët e Perëndis gëzohen me pendimin e një mëkatari. Por, cilat janë lidhjet e ëngjëve me njerëzit? Ëngjët e shenjtë ka një lidhje të ngushtë me njerëzit, duke filluar që nga krijimi dhe deri në fund të historisë së njerëzimit. Ata marrin pjesë aktive në jetën e njerëzve, shërbejnë në veprën e ekonomisë hyjnore për shpëtimin tonë. Ata na qortojnë, na dënojnë në mënyrë edukative, kur shkelin porositë e Perëndis, vullnetin e Perëndis, na mbrojnë nga rreziqet e dukshme të padukshme, na mbështesin në luftën tonë shpirtërore, na ngushëllojnë në pikëllime, na shtirojnë nga tundimet e shumë të tjera. Dhe kemi thënë dhe në emisione kaluar që secili prej nesh ka një ëngjël dhuretar, dhe ëngjël dhuretar është ai që na ruan ditë edhe natë dhe ka si qëllim që të na dërgojë tek Perëndia në ditën e gjykimit dhe që shpirti ynë të shpëtoj. Prandaj, po të lexojmë në shkrimin e shenjtë, ne shikojmë se si ëngjit ka marrë pjesë aktive në historinë e njerëzimit dhe në shpëtimin e njerëzimit. E shikojmë ëngjit e shenjtë në kopshin e Edenit, se si ëngjili pengoi Adamin dhe Evën, qerovimi që ata të futeshin përsëri në parajsë në gjendje mëkatare dhe rrezikonin tani nga pema e jetës dhe kështu të mbeteshin një qenie mëkatare dhe e pavdekshme. Po ashtu ne shikojmë që ëngjëlli i Perëndis ulleq Izraelin për të dalë nga Egjipti. Ky ishte kryeëngjëlli Mikael. Po ashtu shikojmë që ëngjëlli i Perëndis e ushqen profetin Elia me bukë dhe ujë në shkretë të tjerë. Po ashtu shikojmë ëngjëllin që mbjell panik në Jeruzalem, ëngjëllin që bën të vdes asirianët, armiqtë e hebrejve, ëngjëlli që ruan Juda Makabeun, ëngjëlli që hyn si udhëqës i ushtrisë së judeve që të mundin ushtrinë siriane. E shumë e shumë histori të tjera në dhjetën e vjetër se si ëngjët kanë qenë mbrojtje e popullit të Zotit. Por edhe në dhjetën e re, shikojmë se si ëngjët kanë ndërhyrë në historinë e shpëtimit tonë. Kryeëngjëlli Gabriel paralajmëron profetin Zaria për lindjen e Johan Pakëzorit. Po ashtu, kryeëngjëlli Gabriel ungjillizon Virgjeshën Mari për lindjen e Zotit tonë Jezu Krisht. A i shfaqet përsëri dhe i thotë Josifit që të largohet bashkë me nënën dhe fëmijën, sepse Herodi kërkon të vrasë fëmijën. Po ashtu, shikojmë ndërhyrjen e ëngjëllit që rrokulloi si gurin e varet, ishte kryeëngjët Mikael dhe Gabriel. Ëngjët u shfaqën të raposit në ditën e analipsit, të ngjitjes Zotit në qiell, duke thënë, o burra, pse shikoni lartë Isuin, ashtu si që ngri lartë, ashtu do të zbresi në tokë. Shikojmë kryeëngjët Mikael, i cili shlirë nga burgu apostull Petron, po ashtu ëngjëlli dërgon diakonin Filip të ungjillizojë pushtetarin Etiopian. Po ashtu ëngjëllin që si shtam shiron nga burgu apostull Petron. Pra, ëngjët i shikojmë gjithmonë në shkrimin e shenjtë dhe po ashtu ëngjët i shikojmë në librin e zbulesës, të cilët do të jenë ata që do të veprojnë sipas vullnetit Perëndis për qotimit e brezit të pabesë dhe mëkatar, do jenë ata që do mbledhin gjithë besimtarët nga të katër anët e dheut për të çuar në mbretërinë e Perëndis, do jenë ata që bashkë me Krishtin do të jenë prezent kur të bëhet gjykimi i madh. Dhe
në fundin e kohërave dhe në krijimin e qiellit të ri dhe tokës së re, natyra njerëzore do jetë më lartë se ëngjit, sepse është krijuar jo vetëm sipas ikonës Perëndis, por e bërë ngjashme me Perëndin, dhe ëngjit do të jenë ata që do ta ruajnë njerin bashkë me Perëndin në jetë të jetëve. Dhe kështu pra na zbulohet në shkrimin e shenjtë dhe mësimin e etërve të kishës. Prandaj ëngjit janë miqtë e Perëndis, po janë miqtë tan dhe neve aspirojmë që të jemi përgjithsisht me Perëndin dhe me ëngjit në shoqërinë e parajsës së lumtur. Pyetja e fundit për sot është: cili është besimi i vërtet? Tre janë tiparet kryesore të besimit të vërtet. Së pari, të pranosh plotësisht me mendje shpirt të vërtetat e zbulimit ynor, që janë bërë nga Zoti, nga apostujt, nga kisha. Së dyti, besimi i sinqert që ka shpirti të përkujdesja e Perëndis, e cila gjithmonë dëshiron të mirën e njeriut. Dhe së treti, përputhja absolute e vullnetit ton me dëshirën dhe ligjin e Perëndis. Për mbi të gjitha, besimi i vërtet duhet jetë i palëkundur, të mos tronditet në rastet e vështira të jetës, të jetë i drejtë, të mos ketë asgjë më pak a më shumë nga ato që na mëson kisha e ortodokse e frymëzuar nga shpirti i shenjtë. Pra, me pak fjalë, ky është besimi i vërtet, besimi ortodoks që kemi ne të krishterë ortodoks dhe duhet ta mbajmë deri në fund. Mendoj të dashur më Krishtin që këtu ta mbyllim këtë emision, por të takuar në emisionin tjetër. Deri atëherë, miru pafshim.